Në një takim me ishte për ndjekurit politik të cilët 4 vite më parë zhvilluan grevurie për shkak të mosmarrjes së dëmshpërblimeve, ministri Blendi Krosi tha se procesi i dëmshpërblimeve po ecën me ritme të shpejta. Për këtë kategori janë shpërndar 4 këste, ndërsa zotimi ministrit Krosi është që deri në fund të mandatit të mbyllet procesi dëmshpërblimeve. Liraku u doq nga indiferenca e pushtetit. Më shumë sa një grev për procesin detyruar ligjor të dëmshpërblimit financiar, që u mohua me vite me radhë, greva juaj e uris, ishte uria juaj për të çuar dinjitetin tuaj në vend. Vetëm në 3 vite të qeverisë së sonë, kemi dhënë 4 këste dëmshpërblimit të kategorive prioritare. Brenda këtij mandati, ne do të synojmë të përmbyllim procesin e dëmshpërblimit financiar për gjithë ish të dënuarit politik, kategorinë parësore të tyre. Ka vjuar shpëndarja e kësit të gjashtë, por ishte përndjekurit, ndërsa do të rihapen aplikimet për ata që është mohuar kjo e drejtë.